përçkuar me pamje të drejtë për drejta me drejtorin e policisë së Tiranës lidhur me ngjarjen në Don Bosco. Lidhur një grup të posaçëm hetimor, i cili në këtë moment e po administron vendin e ngjarjes, po mbledh gjitha provat e nevojshme që do t'i shërbejnë hetimit të mëtejshëm të kësaj ngjarje. Gjithashtu, jemi duke kontrolluar në të gjithë zonët për kamerat e sigurisë në biznese dhe kamerat publike. Po kështu, në territorin e komisariat nr. 5 është gjetur një automjet i djegur, i cili nga analiza paraprake që i kemi bërë ka përputhshmëri me automjetin e përdorur nga autorët. Janë identifikuar targat e këtij automjeti që paraprakisht nuk janë të vjedhura, por këto targa nuk numri shasisë automjetit nuk përputhet me automjetin original. Vazhdojnë hetimet për këtë çështje, janë sekuestruar 7 gzhoja të qitura nga një armë zjarri, nuk e kemi përcaktuar akoma tipin e kësaj arme. Gjithashtu në automjet është gjetur edhe një armë zjarri, e cila po ekzaminohet në këtë moment nga grupi hetimor. Sot dhe Bocaj, qaj lidhe kishin dy personat të plagosin një tjetën, da ishin me të njëjtën tavolin? Ishin me të njëjtën tavolin, paraprakisht kemi të evidentuar që janë vetëm lidhje shoqërore. I riu, nuk kishte lidhje, nuk është kamarier apo s'kishte lidhje? Nuk është kamarier. Kanë qenë duke pirë kafe në verandën e këtij lokali. Ku ka qenë objekti i atij atentatit? Senjesa e atij atentatit? Nuk mund ta themi deri në këtë momente. Personi ka patur ankesa? Nuk për objektivin nuk mund ta themi deri në këtë momente, por nga hetimi besoj se do të rezultojë se kush ka qenë objekti kryesor i kësaj ngjarje. Sa persona dyshohet se kanë qenë si autor? Mendohet që kanë qenë 3 persona, përfshirë dhe drejtuesin e mjetit. Në sendet personale të dy personave në fjalë janë gjetur gjërat jashtëligjshme? Nuk janë gjetur gjërat jashtëligjshme, armë dhe sende tjera, janë gjetur aparatet celular, dokumenta identifikimi, pak vlera monetare. Dy plagosur, çfarë precedente kanë më parë? Jemi duke analizuar këtë çështje. Të paktën njëri prej tyre ka precedent kriminal, por ne në këtë moment e jemi duke hetuar për backgroundin që këta të plagosur kanë dhe njëkohësisht për të studiuar konfliktet e mundshme që këta mund të kenë, të cilat do të jenë edhe pistat hetimore kryesore për ta ndjekur këtë hetim. Zoti Vocaj, edhe një pyetje të fundit, autorët kanë qelluar nga automjeti apo kanë zbritur? Po, autorët kanë qelluar nga automjeti, nuk kanë zbritur. Ne kemi pamje filmike të mënyrës se si ka ndodhur ngjarja dhe pak a shumë kemi një ide krejt të qartë për dinamikën e kësaj ngjarje të rënd kriminalit që ka ndodhur. Lutem, nëse autorët kanë qenë të maskuar nga ajo çfarë këta kanë hapur zjarr nga makina, është probabiliteti i madh që të kenë qenë të maskuar. Faleminderit. Faleminderit ju. Faleminderit.